Unë jam Brisela Gadia, kryetare e këshillit bashkiak të bashkisë Shkodër. Ndjej të domozoshme të bëj një komunikat në lidhje me takimin që sapo u zhvillua bashkë me kryeministrin. Të gjithë drejtorat e bashkisë Shkodër, drejtorive të bashkisë Shkodër, ju komunikua që duhet të japin dorëheqjen në mënyrë që të kemi një ristartim të ri të gjithë procesit në këtë bashki. Sigurisht, vendet vakante do të plotësohen nga persona që do jenë brenda këtyre institucioneve, por sigurisht ne do të ngrejmë një komision qytetar që do të përfitë, do vlerësoj figurat me integritet profesional në mënyrë që gjithë procesi të ketë një ristartim të ri dhe qytetarëve të Shkodrës të ofrohen shërbime më të përmirësuara dhe me cilësi më të lartë. A do të respektohet këshilla e kryeministrit që gratë dhe femrat në bashkinë e Shkodrës nuk duhet lëvizin nga vendi i punës pavarësisht ngjyrës partiake? Prioritet do të kenë në këto pozicione, në këto vende vakante që do krijojnë, do të kenë gratë për të qenë drejtuese të këtyre institucioneve. Faleminderit.